Në Kosovë 1.350 persona kanë aplikuar për të marrë statusin e të mbjetuarve të përdhunimeve gjatë luftës që nga viti 2018, kur autoritetet hapën procesin e verifikimit të këtij statusi. Minire Begaj, kryesuese e Komisionit Qeveritar për Verifikim, tha të martën gjatë konferencës Progresi dhe sfidat e procesit të njohjes së statusit të viktimave të dhunës seksuale, se mbi 80% e aplikuesve tashmë kanë marrë këtë status, me të cilin përfitojnë një pension prej 230 eurosh. Përkushtimi i jashtëzakonshëm i demonstruar nga të gjithë antarët e komisionit dhe të sekretarisë ka bërë që deri më tani komisioni tua një statusin e viktimës dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, 894 personave. Për tyre 863 gra dhe 31 burra, nga numri total prej 1.350 aplikime që janë adresuar tek ne për t'u trajtuar. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti u bëri thirrje të gjithë të prekurve nga ky krim i luftës që të aplikojnë për statusin që u takon. Sigurisht jemi të vetëdijshëm që kjo shumë nuk është e mjaftueshme, duke marë parasysh vujtjat e tyre, por besoj që është një dëshmi që shteti Kosovës u anje këto vujtje dhe i respekton këto viktima. Unë sot diftoj gjithë persona që kanë qenë viktimat këti krimit të tmerrshëm të luftës që të aplikojnë për të fitu statusin, edhe ftoj gjithë shoqërinë tonë që të mbështesim këtë proces, sepse turpi nuk është i viktimave të krimit, por i atyre që kanë kryer këto krime. Organizatat që merren me të mbjetuarit e përdhunimeve të luftës thonë se pozita e vështirë e tyre dhe frika nga stigma bën që numri i aplikuesve për njohjen e këtij statusi të jetë i vogël. Ish presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga kërkoi shtyrjen e afatit ligjor prej 5 vitesh brenda të cilit parashihet që të përfundojë procesi aplikimeve për këtë status. Truaj se kufizimi i këtij afati nuk po ndihmon në zbardhjen e plot të rasteve të dhunimit që kanë ndodhur gjatë periudhës së luftës në vendin tonë. Ndërsa në anën tjetër po i vendos të mbjetruhet nën presionin e kohës për të dalë përpara me të vërtetën e hidhur që ka ndodhur në kohën kur ata ose ato ndoshta nuk janë ende të gatshëm për të bërë një gjë të tillë. Shumica e kryerësve të këtyre krimeve jetojnë në Serbi, e cila nuk e një shtetësinë e Kosovës dhe rrjedhimisht nuk ka marrëveshje ekstradimi me të. Në anën tjetër, në Kosovë deri tash nuk kanë qenë të mundshme dënimet në mungesë, gjë që ka ndryshuar së fundmi me kodin e ri penal, duke shtuar shpresën se kryerësit e krimeve gjatë luftës në Kosovë do të dënohen në mungesë dhe eventualisht të arrestohen nëse kalojnë kufirin e ndonjë shteti me të cilin Kosova ka marrëveshje. Ministri i Drejtësisë Selim Selimi tha se projekt kodi i procedurës penale, i cili parashet dënimet në mungesë, është në fazën përfundimtare dhe pritet të miratohet në qeveri brenda këtij viti. Me tekst të veçantë, në draft kodin e procedurës penale është paraport dispozita për gjykimin mungesë me qëllim të mundësimit të hetimit dhe gjykimit të krimeve të luftës që kanë të bëjnë edhe me dhunën seksuale gjatë luftës. Po ashtu është bërë përpjekje maksimale që i njëjti të jetë në harmoni të plotë me standardet evropiane. Megjithse ende nuk dihet numri i sakt, besohet se mira ishin viktima të përdhunimeve nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë. Thuhet se numri i tyre mund të jetë rreth 20.000, por numri i sakt mbase nuk do të mësohet kurrë dhe rrëfimet rreth tyre deri vonë ishin shumë të pakta për shkak të frikës nga stigmatizimi. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.